Și se scăș ca voi, e căștu i knu vet me veti și tu. Haide mora cu și iar se vera. O bățalo ca multe, bra. Eu po foarte eu tot ce mă cu el nu prom, pa. Hai mora cu și. Eu mă rog mă adgeș, e? Eu mă ciuș mă bai do me gish dat vogel tu, e? Ciuș mă bai tu. Și eu ne du fart. Eu du spine juve. Fart eu du, pa. Kim Mărëm kin kin zit prom që jem tra nuk rejt e thash me që jem korit me ty. Eu, bof, shajr, kesh ka du me ta qui njerin dhe thash. Me thon ka tir baca, po qërë e djali kulturum, e djali mirë, e djali. Ka blushan ma të ka baca, ma lëm bof, shajr. Ja, edhe unë të i kshis aty loj, mës i ledo, po vet, të qyrë special. Allah, i la, tran man për bacen, ta qkojti një mëjnë, qkojti një mëjnë. A, po, ki që e vedhe ti me na e që të bacen? Po, e që shjo? O, Allah, po, kjo u e dosh për bacen. A, e edhe nuk me mua, ja? Jo, unë, e që ti? Jo, jo, qëfar ti? Unë u i dhënova, aty për aty, i rava pishmoni, do gri, për t'ka dzoj drejt, baca me ton me pas pun, me krejt, me krejt, me ty, s'kom qef, edhe me shpinë juve, me shpinë juve s'kom qef, bra, baca, lëk, ba, ju du, kër, ju du, A kem na i lajmë, a këshyre na i sanë atë? Kena lajmë, po. Ne, që ata o tu të adem me orë dhe dhe, thash ti ti marrë, dhe lajmë e pak matë mira me të zëmës. Ja, dhe lajmë ti mërë të mira, unë e di. U qëre, për lajmë këtu, isha Allah ki një na i sanë të mire, ki pa na i sanë na të fare, që shbeton internet, ashtë nështë dhe. E ki pa, mi ki nxerë, ti bojmë të vatyrë pak bashkë. Hajtë bërë bacalok, hajtë ta një fshatë mire na. Që, se, u konë të gruja hashimit, në... Tezja u konë të gruja hashimit. Ma bra bacalok. Dhe një herë se hejdi se mirë e erë dhe baca u gëzu, mis mirë përman granimin gjithu, s'po ka që e baca erë për granim, që na i lajmë ka shtu hashimi, a shka u boa, a ka thonë gjo Serbia, ka thonë gjo ajo, vallaj, bra, qërë të kujshi, këtu e në bëllë smuje, bra, këtu e në bëllë smuje që na nuk përmojnë rrimë pa ato dhe pidim që krejt dalaverë janë, krejt, fëmë në kërë. Ja, ja, krejt dalaverë. A krejt nuk janë a? Ja, ja. A në sonë të smita qartë i krejtë, se me bo mu qartë në dhe sonë të me ty, vallaj, jëtë ndojë, në otë bata krejtë. Hajde, jëtë. Që, thoë që, Serbia të tregoj gatishmëri për fëqinësi të mirë. Po, ka lujë këshillat. Po, që do një më këshit mirë, rëni rahat, ka thoë. A, ka shkru në lajë. Po. Vallaj, të lujë këshit mirë Serbia, e vetë o ka do mu përmërsu me sa. Po, i ka ranë mend i shka sëtar. E, nime, mësë po këshyrë, që me nga blejë shpita ne, ka pleshejha?
Ja, ja, atë marë të se aty o ka luat të të zhjo, o ka ishi. Njëherë, që tu në mu ishim të Mitrovica, për përshev nuk o ka flet kur zhjo. Se tu i fol kur zhjo, edhe ata e nga rrinë mirë, u boj farëlla kame që atëherë, ju thanë këta shuni se e kem punën që nej. E kem punën marë me Mitrovica, e zhjo nuk u gjojmë, as me përmenë përshev, as me kërkonë zgu gjojmë. Ani, që s'pekonë. Ești mă se përmat, tak, që le kuhel, dejt kryet me dy prind një farë në nënshkrimi, kishe po presin, a jam të rëzima, ha? Për që të vojt? Ha? Për që të, për që të punë? Për që të, anë, më se më lebra ko ishi me fojt mu, po fojt? Pas me të aprish, o pas me të bo nervos. A, ja, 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 ja. Kryeministri i Republikës e Kosovës, Hashim Thaçi, ka takuar sot në takimet të ndara ambasadorët e vendeve të Kuintit, si dhe ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, të akredituar në Prishtinë. Temë kryesore takimeve ishte dialogu për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore mes Kosovës dhe Serbisë dhe zhvillimit aktuali politike në vend. Kryeministri tha që në dy takimet i njoftoi ambasadorët për takimin e 7 me kryeministrin serb, të zhvilluar në Bruksel me ndërmjetësimin e paranesës. A pingon bocën, nalu. Nalu bre bacalok, nalu bre të kalzon boca se nuk po kom qef. Unë e si ki lexu, germat e para, si ki lexu, e kom ditë që, e dita shka e ka thu. Këtu është ka bëhet luft me mujtë me ishtime në nëshkru që ta gjendë. Edhe këtat kuintit që janë këtu, a janë qëtat kuintit, a janë qëtat kuintit marë burri fort, qëta që po thonë, qëtat ambasadat e huja. Po. O, me ta, a ja Hashimi edhe duhet mjë raportu. Qështë duke më menën, ata duhet me i thonë Hashimi, qërë ku e letra, këtu, qështu. Veç në ndërrohan, veç në ndërrohan. Që e ka thonë bas, në takime të ndara, kryeministri tha që i ka shprejër shpresën që në takimin e ardhshëm që do zhvillohet me 2 prill, në Bruksel të dregohet vullnet dhe përgjegjësi për rrethonat, kushtet dhe ambientin e ri dhe Serbia të kuptoj dhe të drekoj gatishmërinë e saj për fqinësi të mirë në Kosovë. Serbia, nështë dhe se unë e njeva dhe desene që i shkuj farë gruja në Rusisë ati e tynë, edhe për do kemë shku edhe këtë të pulaki. Që që këtë të pulaki? O, këtë të pulaki, tha, unë tha, du më shku edhe jërë, tha, nështë ta ka shkonë mi u ka të zusë e Rusisë, si unë im ka du më ranë ta. A dhe një më ka du me kryket, po unë se bëllë më, ose për du me i në Evropë, edhe për du me konë si krejtë popuj tjerë, mu ishin, në mlashin këta këshit. A dhe marë sa zullume në ka bo këshit, edhe apet duhet me lutë, me thonë, banë, zbanë, hajde me neve, hajde me neve. Po të keqin duhet me qitë marë për loje, krejtë me thonë. Ko është marë të lutë? Pa në ka lusin marë krejtë. Ja, që ta është kalëzaj. Krejtë Evropa marë ka lutë me him në Evropë, Sërbim. As autonomi, as Republika Srpska për veriun. Hoxhaj? Po. Për si stha far hoxhe, far imom i kun. Po thuj marë në ver hoxhaj, marë thuj se unë nuk e di ku shë hoxhaj marë. A, ta është baco, po, stojnë baci, po thujnë baci. A di, demek, baca bac, e sa thujnë këtë bacin e partë, ta thujnë atë bacin e dy. Marë, u ka e din baca, po ti thuj ma se unë nuk shërë, ti po kujtonë që unë i njëton këta. Po unë i njëton me emën e me bjemen, unë s'mu I mom, kush farë, qka po di unë që? Ja, Enver Hoxhaj. Hajde herë. Ministri punëve të jashme i Kosovës, Enver Hoxhaj, në një intervjis për Reuters në Paris është shprejur optimist për një përparim me 2 prill. Në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndër mjetë Republikës e Kosovës dhe Republikës e Serbisë. A i ka theksuar se dialogu për normalizimin e marrëdhënieve po zhvillohet ndër mjetë 2 shteteve të pavarëve dhe sovrane. Hoxha e ka për të qarë që qeveria Kosovës kur nuk do të pranoj as një loj autonomie për veriun e Kosovës. Më mërë një vesha, jo? As kush në Bruksel nuk është interesuar të kryoj një Republika Srpska në veri të Kosovës, ka thënë Hoxha, kjo janë verë Hoxha. Kjo, po vërmaki dhe, po vërmaki dhe, marë burë, po të kalzoj drejta, po shka njerë me marketing. Pa shkojnë, pa, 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 marketing, pa. Marketing, se mu ka ljohet bo, si sonë të e kumë të ranu.
paga si shërbeti omel si amoreti shpia drill dhe kollot veni jo më mirë nuk kak si seni tonat mirë ti kom veti jëm produkti këti shteti me arana në autobana blejsa du se kejti kona kësajtëm zhjojnë pashas qatë non numër një gjithë kome kon ti mat mirë në shiove jëm prej kënej prodhim Kosove ka dhe drejta pët pëlqen lyp ku du se m'kish do vene donë e shmon kur te provane mame kur gjo nuk këm dron hiq amoreti Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Mobileria Vivere. We are different. O, këthujmë pjesën e dytë kanarit. Basë në të shkafë. Nove që ta përmenë në verë, në që ka bon? Jo, marë baca si të nëhet, brole, baca ka qef në verë, është frizurante, është në regullë, për i ka i e për fletë mire, jo, marë baca lëvë, baca si të nëhet, për të shka si asë republikë, asë krahinë, asë... Pa, që ashtë të ju ka thonë? Pa, jo, bërë borë i fortë. Ju ka thonë, asë, që shke, asë krahinë, asë autonomia, asë republikë, asë sërbë, asë ka këto? Jo, marë s'ka, pa, e ka herë këmë thonë në këta që s'ka, e në mirë balë, kjo vishka i përsërit, edhe ka thonë edhe Evropa, edhe Bota, edhe Amerika. A ma kjo ka thonë Francë? A në da, mirë balë, në vanë ku duhet e ka thonë. Shështë? A kemë në i lajnë mo, këshin? A, kom një lajnë, mirë, baca bacë. Që, kemë një lajnë mirë, oj, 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 Mëse qa me dorë që shto bojnë ata? A i rënë bërë, ikë bërë e lëshë me dorë. Kur më rënë? A bërë kështë i se s'po kam qefë edhe kështu dorë më dorë. Nuk kam qefë dorë më dorë. Po unë e di që i rënë aje punë. Se del rënë që kënë Nikolici, ku unë po di edhe... A për letë që shto bëtë? Ku e morë e mërë bashkë zotën, bashkë që ashtu të ka. Qetash. Dere sa krerët e Serbis në deklaratët i tyre gjdo dit përpichen të mohojnë eksistimin e Kosovës si shtetë, ka qenë pikërisht kryetari i Serbis Tomislav Nikolić, i cili në një emision të hënën ka pranuar se Kosova është shteti pavarur dhe sovran, duke thënë se dy shtetet po dialogojnë për të përmbushur kushtet e BE-s. Bravo! Bravo! Ka më me lexuar, mos po dalnai sa tjetër për kujtësi, paska fol mirë, po të kaloj drejt edhe pipres që rën. Alo, po diçush më ke mush mendën kur e lexove, dang rën edhe lexove. Çfarë ke lexuar burnisht? Jam. Hajtë dhe jërë që. Edhe bile ka thonë se dhe Mitrovica është Kosovë, Mitrovica Averijës. Dhe përhajë, vatë. O, ma, i për bashkë më s'ma po përhajë mu, po përhajë në kohë, pa jo kohën të nëjërë, nuk është përhajë të ashtë. Pa jo kohë të nëjërë. Ma pra pa që lëgë ma është du përhajë, po pëse përhajë tokën të tonë, vendin të tonë, shpinë të tonë. Pa, ma me ik ta këta me gojë, kër ta pranujnë, dy qyrë, taj të zemë ramajt bëhët. Alojmë knoqën, në të sunti, taj të... Hajtë bërë dhe pak, lëtë zoma që aty, hajtë mësë, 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 lëzërat i fërtë. E po këzoma, pa. Jë ma i kitë do vjetë ti, mësë, a vjetë u pak.
Se nuk e bashkë ashtu. Hajtë që s'ka të rriba më rralë, rriba më nështë. Hajtë. Presidenti sërb, deri sa po flisë në një emision të në TVB 92, në pyetjen e gazetarës se në qovë se në dialogën në mes Kosovë dhe Serbisë përfundon pas sukses, a do të ketë Serbia një rast tjetër për dialog, Niko Leçi ka thënë Kosovës statusin e shtetit. Për harë, batë! O, batë, sa lëkë, o, në nuk ju gëzona fjallëve ty. O, vallaj... Vallaj, që që... Po gëzona, batë, se me ta pranu me gojë, ade... Thënë kejtë kejtë kur ta bo një sharetë, që që dojnë? Ate vetë, kur ta zgot dorën për do punë, ade... Se ti qikën mund mja amore, mja vika, ma kur ta zgot dorën ta e pësikën është interesant. Atë marë e qëtive, që me ti këta halosin... Ate vështë ta punë, ane... Halo marë nuk i në gjëti këta, hajtë, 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 se mirë bëllë, pas ka thona e mirë bëllë... Po, ko halë dhe pako... Që që kjo farë bëndë 92, që kjo është si internacional, nuk o fërta si Bavakia kanë shpikë... Se hajtë, qëtar dele e dëmenton këtë punë, hajtë, hajtë mirë bëllë... Ky dialog është sepse dy shtetet dëshirojnë të përmbushin kushtet, që ashtu, ka thënë kjo farë... Por pas një pauze prej disa sekundash ati, do t'ju ketë kujtuar se është para kamerave televizive dhe do të korrigjohet, që që... Duke quajtur qeverinë e Kosovës, administratë të përkohshme cila dëshiron marveshje për stabilizim, asociem, kurse Serbia dëshiron të filloj negociata për antarësimin e BE-s. Kujshi, më su më nofër që ka thonë Nikolici, që bërë në lajnë tjetër që aty se... Që bërë me hongër lofë, që thonë? Në, në gamë, ma që kujshi se bërë që a i ka bërë dë vjetër... Jo, bërë... E din, bërë që a më su më rëthe, ka dole, po në dita që i delë që aty ti, pa, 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 heqë ato asaj, Nikolici, thë qëtu qështu, ma vonë qështu, edhe s'po du bra mi përmenë mu, që që menën për ty në bashkë zotën. Gjethi kanë hongër fjallë. Gjethi keni hongër fjallë, të anime t'ju atë jonë, po qëtu ju kanë një? Dhe ku ishin më ishë nëj lajmë, bra, mas, që nëj lajmë mira, nëj sanë që a kohat mira. A volën për grobat? Pa volën për grobat, falë marë për gëndush, pa ki të shkru me nëj sanë për grobat? Jo, pa du me volë për grobat. Ja, ja, ma. Ja, ma e kom shkru me. Dhe gjo, bra, ku ishin, dhe gjo. Pa emancipim të grua s'ka emancipim të shëqëris. Pa emancipim të grus? S'ka emancipim të shëqnis. Ani është qashtë, është valoj. Dhe me këmena lënë gratë, jesëm kërka. Jo valoj, po shëqyrë që jenë gratë, shëqyrë që jenë na, e mirë balë, e shkojmë barabarë që shdo. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi, ka deklaruar të martën se çështja e angazhimit të gruas në jetën politike tani më është një temë, nuk është një temë e vështirë. Si pas ti, vështërsi kryesore kanë kaluar dhe gruja kosovare duhet jetë edhe më shumë prezente në zhëri dhe në të gjitha sferat e jetës. Kujshi, kanë thonë burrat. Qëshi ka thonë, qëshi ka ardhë halli Jakubit në folë për pjanim, të është për burnim, që ka i nëzavan, kohaj mërë, kohaj po qëshë mërë, thu Jakub Krasniqi ka thonë, tja tha për grajëm ka flasë. Allah, për rovat koftë, Jakub Krasniqi, ishë më se doj, vesh për grajë folë, mas mirë të të qëtë. Hajtë tash, hajtë, hajtë lezo edhe pak. Kosova Lirë dhe Demokratike ka krijuar këto mundësi që vërtet gruja të ndjej veten jo vetëm të lirë, por edhe të barabartë dhe përgjegjëse për të ndihmuar avancimin e shoqërisë. Po, edhe duke ndikuar në zhvillimin e demokracisë në Kosovë, ka thonë Kupa, në manifestimin Java Guruas 2013. Pirolla të koftë, Jakub Krasniqi. Unë e pitelqej, unë e pitelqej, Jakub jo buri meqëm, edhe kem respekt, edhe pashaportat kërë ka folë atëherë që i ka folë atëherë në luftë. Ja, kjo e norma që i buri meqëm i disgrave, ku ka i një atëja, i vis burrat e meqëm i disgrave. A dalë, bërë, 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 edhe atëherë kërë i ka qitë pashaportat, i kanë zonë, vanë, sot i kemë Republika Kosovës pashaportat. Edhe të është me gro, që ka thonë, që është du të delë, hishë bërë nuk ka problem kjo punë, mirë bëllë, shëqërë. Au, au, batë. Qau, bërë, bërë, batë. A, kom një lajmë. Keq, a? Keq. Jo, bërë, i shumë. Baba, Allah, batë, s'për duna me ta lidu. Hajtë, bërë, jërë. Insulina mëshës shitet në për banatore private. Kujshi, insulina është për qita shëqerosh, për qita smuta. E ku shitet ajo? Në banatore private. E ku duhet më shitë, bërë, kujshi, ajo? A duhet më shitë? Në nuk shitet, nuk shitet, nuk shitet, nuk shitet, që baptore duhet më shitet në banatore. O, bas, në që baptore shitet në që bapat, në banatore shitet në inekcija, dhe insulina ju i për të falas. A, falas, e ku i kanë marë këta për kërë? E, për qita shme ledzojmë. Që për i qita është, hajtë pak ma shpejtë, hajtë pak livrejtë pak, hajtë. Insulina cila paguë dhe sigurohet falas për pacientët kosovarë, po shitet në bërbërnatore private dhe me numra serik që dëshmojnë përmbajtjen dhe kualitetin konform certifikatës që nuk përputhet me produktin, raporton këtë vëja. Kjo është vetëm njëra nga të gjeturat e raportit të prokurimit publik në Ministrinë e Shëndetësisë të realizuar nga KDI-a. Valoj, kujshri, që zhe pëta.
Unë nuk du me folë bashkë shumë se këto nuk përdi, po këto i pas kanë mi dhonë falas, a the falas duhet mi dhonë. Ja, e që tash e kam bo, po i blenë tre insulina, që tash falas ta jopin i tre leqe. Unë për manë halë, që është kjo shëndetësinë, Kosovë nuk kanë dyatë zotit. Po që është marë, po unë e dishka adha njeva, që ashtu po ma përzive me qëtë insulinë, në baca nuk i dinë fërto, se unë nuk jëmë konë pa që e fasë e jarë, se kam... E, veç promë, dishka se konë. Marë promë më bojë nërvëz, kështu po, edhe këto, po këto jënë ka i bojnë ta na pej, unë zdi që ka zbojët biznesë në këtë Kosovë të shkrejet, bra, ku ishi. Maloj, edhe ty me qi që atë jashtë biznesë të bojnë. Hajt tash, mas më përmanë mojnë së dhina. Kalon një tem tjetër, Allah, ile ka përcen. A shkojnë pak me kulturë? Me shka? Kulturë. Po që shmarë me s'me shku me kulturë, shka ka të rejnë? Ma që s'pun ka zu për kulturë, këtë zonë. Ha. Dorëzohen qmimet vjetore për të arriturat në teatër. Në një ceremoni solemne në Teatrin Kombëtar të Kosovës, Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit ka ndarë çmimin kombëtar për vepër jetësore në fushën e teatrit dhe çmimet vjetore për teatr. Çmimi kombëtar për vepër jetësore është dhënë aktorit Istref Begolli, postmodern. Ka qenë ministri Krasniqit që ja ka ndarë çmimin vajzës e aktorit Alba Begolli Pashku. Mirë, kishin më smanjek mo. Vesë të du me të radzu më smanjek mo se pas ka da qmimet mira, ju pas ka dhonë aktorve, ju pas ka dhonë artistve, ju ka dhonë njerëzve të artit, të kulturës, ju ka dhonë shpërblime. Pak, anoli pak. Ha? Ha, shti kur desh, kjo si më koni gjallë, kur o koni gjallë, si më koni dek, kur se ka këshu? A, që ta është ke folë mirë, bre, këshu, valla, ju konë shku dëmë krejtë i strefi ataj, besa artiste vjetër krejtë, dëmë shku, edhe që rë, bre, këshu, du me dalë në diku tjetër. Kumbe? Sonë dhe shka kom pa une, jë mërzit, o mërzit baca. Për ku dështë të medalë? Jo, marë që më ka du medalë jashtë, po që tu dështë të medalë me muhabet diku. Aha, me muhabet. Me muhabet, po. Edhe po të kalzoj drejtë, sët në teatër, Gjakovës, i pava do artistat vjetër, do të moshatarët bacë, shpirtim ka kojë. Se mëre? Pa i valoj, marë bacalëk, përsi nuk ja u qelin dherën. Tishka i shkon si jo në regullë, se aktorët ishin kon himra nërë. Po, djën dalë apesi që ja u kanë shu kamerat, ta gazetarë nuk ja u kanë shu me... Se ja ka qenë dherën të otre? O, nuk ja u kishë pa qenë dherën... Se se kanë dherën rojë, që ato e kanë posë? A dalë e herë, e pava artistat që kanë kontribu rafë shtri 40 vjetë në të otre, e kanë zhvillu atë kulturë, aty në të teritori, jo vë në Gjakovë, po në krejtë, në pej për zëreni e dejnë pej, o zhvillu ajo kulturë e mirë. Ka 700 vetë, shkëshim e këshëshim premierat. Une sonte nuk di shka me thonë, qa që jam i shgënyum, a duhet me thonë shgënyum? Po. Qa që fort jam i dhënu, më është i dhënu baca, kërë e kom pa Hadishehun aty, ullun para teatri, e kom pa Suleiman Lukën, edhe e kom pa Hysen Binakun, që të tretin jo, i kom pa krejt artista ta fërtyjnë aty, edhe sot ata mësme mujtë, as me hynë teatër, as mësë me mujtë me marë pagë, adhe me edhe plesëria me ju shku shumë kesë. Ku është kjo Kosovë? Ku është kjo kulturë? Ku është për shtetë? Ku është komuna? Ku a marë pa lekaj? Që në marë, ma marë se ka pëdo me mdallë, shpirë dhjo ka pëdo me mdallë. A bacë? Pa dinë marë shka kanë kontribua ta njerës aty. A bacë, edhe ti pa gutë, është kur të jesin kjo Ministri Kulturës që i të vjeni jep shmime. Ka dalë. Po unë nuk... Se qërë, se unë e foli, kjo tezja foli, se po mërzijet me këtë tjetër. Foli tezja, tha s'kina dosh, tha gazetarët, media, tha minu me Himrana, me bo s'kanda zidi, shka ma përzenën. Po? Se ka bas për këta. Po nuk jom ka thëmë marune që i kanë fojët ata mrena që jenë aty mrena aty po nuk në atë shpitë kulturës. Jo, jo, s'kanda ata fojët. Niko marë bacën, unë jom ka thëmë që të shgjo, a je ka mërë vesh këshi. Unë, kër i kom pa që ata njerës sëtë, qyshën ka hekin këtë, qatë shpi që i kanë ndërtu, qatë kulturë që i kanë bo që aty, e qatë ajo në kreatorët, qasaj shpi, qasaj kulturë, mo ka të me mëshu shbirti, o ka në shko puna kësë për këshi, qitas, ku të vini ju në moshën tonë, marë këshi, a duhet me dek jua? A duhet me o marë, pëse marë kem shtetim, pëse marë kem bo shtetim, na? Një me basë dres diqka. E kjo paleka ja artisot ta, që ka përzite dishka? Marë paleka është kërëtari komunës Gjakovës. Kërëtari komunës Gjakovës sënë, kër i ka pa ata gjenë, kër e ka pa Hadishehun në kryët, që aty në njerës dhe dash me i fshi vra pa të datë, e me shku me i thonë, o Hadi, shka ki i marë borë i veftë, Hadi këtu kalëzaj, pa lipë, se unë e regulloj këtë punë. Unë e sëtë këmë dashtë,
Kom marmunisë më shku marë, se ku i kom po ata zemra më i ke ding, ding, ding. Që më së më thërshem e kjartë, kjesha si u? Hajtë bra bacalok, se du milon këtë tem, krej se pej, pej nervozi që më ka dija, që ka më ka thëmi, që më kërkaj e qasë. Për në ka orkes marë puna, e kem bo shtetin, e kem dhonë gjak, e njërë, se më me, tana i kem bo. Hajtë tash. Nëni, ma kini bo bacin pa qe. Zmën mi aprish bacin qefi. Edhe ata aktor, i kish një përzi pak sonte me gazetare, diçka, veç u dorsh mi respektu. E ti, pal, se të përzi një baci të boni edhe artist, du shmi anu vesh. Nga që marë gishtin, mëse që gishtin. A, që? Që ashtu, mëse që gishtin, baca që në gishtin, edhe baca edhe nuk i dhënohen baca, edhe nëse flet baca, edhe që asosh nuk i dhënohen se nuk pëmoj me qëndru. A, për shkon me naj marketing, apo dënë me vazhdu, pa, ka kina i naj ten. Hajde dhe i lajnë qëtë naj. Hajde që të ma, edhe ka përcem beqisaj, ka përcem beqisaj se jam kesh. Jo, vëllaj, dhe një hisht mirë, isha Allah mund mahash. Po bo, ma? Ha? Po bo, të ashtë një, që ma njëtë mirë, rahatëm pak, se nuk është bashkë. Ja, të mirën për fund, të akum lënë. Hajde. Investitorët largohen pa investuar, bacë. Aj, ja, lajnë ke, bo. Po këta e din krejtë Kosova. Një hesë e din? Po të mora, po të lëgjohë, po bacë e din dhe balë gjuti. Që? A të lexoj. Ka shumë kompani ndërkombëtare të cilat kanë ardhur në Kosovë për të investuar kapitalin e tyre, por janë larguar pa bërë një gjë të tillë. Pse? Pse? Apo shkruan pse? Pse? Po gjeta kanë marrë pikë këtu, se këtu sens pas kanë lënë. Harë bërë bas, për tja, ti mo me lexu që se teme, hajtë bërë lexu ma dhe pak. Kjo për arsye se ata kanë hasur në parregullësi të mëdha, në burokraci dhe në personat të cilët nuk janë në gjendje të kuptojnë ligjin për investime të huja, por as nuk kanë profesionalizëm që ta zvatojnë ata. Qërë mu më qëtësovë, pak që ta që me danë temë biznisit. Oh, a, bacit për biznis? Jo, baca, vesh të spjegon ty pak mu isha me botë të vatyrë këtë punë. Tu, e kom thonë edhe i natë, për mdohët se për më përzijen, po e kom thonë edhe i natë. Jënarë dhe ta mishti kapitalin e huj këtu, ku jënarë këtu që kjo bërokracia, që po thuti, bërokracia, është, kur lyp 10%, 20%, 30%, kur thët, unë jam këtu e tisje, kur ta pengon pun, kur ti thët, bën qështu, aja ardë mi shti parë në vetë këtu, aja që ati merë parë të shkanë tjetër vanë ku si nxerin fërë të lashe. Që kjo është? Që kjo tjetër s'ka? Edhe këtu në Kosovë, pa bo behiq, nuk ka nevoj me bo behiq, që këtu nuk i lonë me punu, pa ju dhonë rëshvet. O bacalëp, na imi Kosovë! Kosovë imi, nëse më qërë marë me shkërë. Po, batë veç, se që tash kina marketing veç, ko ka konë një rast, 30 milion euro i pas mi hu, që e 7 mujë ko ka të nga njëri. 30 milion? Po. Marketing se batë si kur që qështë. Mobileria Vivere. We are different. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Quaterno në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht si firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qëndrore, si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geveri dhe Valsir.
ne ju bëjmë ofertën. Jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Koatern, partneri juaj për cilësi. Shërbeti omëll si amore ti shpia dridhë dhe kolët veni jo më mirë nuk kokë si seni tonat mirë o ti kom veti jëm produkti këti shtetin me arona në autobona blejsa du se kejti kona kësajtë mëzion pashas qatë non numër një gjithë ko me kon ti matë mirë në shiove jëm prej kënej prodhim Kosove ka dhe drejta pët pëlqen lyp ku du se mki qdo vene do në shmon kur te provone mo me ku gjo nuk këm dron hiq amore ti Miliard buta ishin kon, tak, tak. Po bra që më thane me, po ka marrë marrë 30 milion. Që di më, unë koj ka marrë që shështë e një tonë, që ku ka marrë që shështë. A, unë të 30 milion, a disa janë marrë pasanë. 30 milion, të adime një të një 30 milion. Po që farë marrë që farë në gjemni të një 30 milion, po të një 3, adime një. Një gove, po që se në kështë punë në gjemni të ati, po ka jo në orë 30 milion. Oaj, ke shalë pi Gjermanijës, pe i diçka po dhe kemi investu 30 milion. A pra le i që ti mirë, bëllë, hajtë me Qyset. A me si kanë shumë? U këthyme edhe në pjesën e tretë kanorit, na falë një pak unë e bëtë që kemë të folë për qëto miliona. Thotë basë, një lajmë, haha. Hej, mora, ko i shi, po qdo me dalë, rënekti, haha. Hajtë e herë më zbo, haha, qëfar lojmë i ki? Pa që edhe, Kosova, Pola një në rajon. Për? Për i kjetë atimi. Për shka? Për i kjetë atimi, bëtë. Për basë, po nasi në mësumë me lotë atimi. Qërë, alo nuk ju ka besojnë allëgjë që na e kemë shtetin tonë, edhe pa lata atimi na nuk vërcot shteti, bërë. Po, qërë, edhe populata janë, edhe biznesmenat, edhe krejt njëherë duhet me idhë shteti, duhet me idhën, po këta kanë marrë shumë, që ta si pjullë heqin, duhet me s'me marrë këta për veti, po mi alon shtetit, edhe populli me idhën shtetit, shteti mu vërcu, na dikur me marrë për shtetit. A, ta kalzoj edhe një është kështu ma katunarë. Ka të ma me speca, me patishtë, Po. E merë të umblin e pinë. Po. Po me bo mi prej lupën. E prej në lupën s'ka të umblin mo, nuk mu i mjellë. Nuk mu i mjellë mo. E për që kjo është, shtetit duhet me i dhonë, herë mi forcu shtetin të shë me marë, ka pak me i dhonë, po bolatë se me i dhonë. Që ku japin të nga shtetit në fuqinë? Aha, që shka thonë kjo, Gjërç, Kennedy-a, që ka bo shteti për mua, që jo që a kina bo nga për shtetit? Aha, Ska dertë, po më lejë. Kusë më lejë vonë? U miro kam vjen mua, dhe qërë që pëtëm, unë e di margur e leti, për kuj për galzën, bazë për galzën. E vonë ato ja? Bazë dhe e bjo në vërë, që qërë edhe i këndanë, si mulla e këndanë, që ta shë e boj, farë lësha tu, mi farë. Hajtë edhe në ilajnë, hajtë. Si pas grupit për studime juridike dhe politike dhe odës ekonomike të Kosovës, kjo ikje nga tatimi rezulton në një mjedis jo të drejt të tregu të shumë demoria se... Le tatimi, për në ilajnë tjetër se foli baca për tatim, të kalzoj për kretë kalzova, për t'i zdia mu e morë vesh. Në ilajnë tjetër, si t'ma. Në ilajnë tjetër? Po, hajtë i qurë, i qurë. Kur foli dhe për tatim? Folja për të atim të kalzova, krejt të kalzova, edhe katunarë që edhe qështë duhet, po ne pa që marrë vesh, mirë bëllë, mëse pa që marrë vesh, hajtë edhe na i lajmë se, po të do më qukës, në. Unë jo, po ti kështë duhet më shumë shpesë, është i varvokti. Ani, ani. Mëse më këshërë. Bacë, dhe që më tho, po është dhe teke gishtë. Po. A që të duna me qukë gishtë? Po ma me qukë gishtë. Bazë me qukë gishtë, mazë jem gani nuk e me t'i farë të sonë të sonë të Qo marë basë në konshërmet, mi që u gishtin qo. Kate Upton nuk i dole shato këtë basë. Kosh? Aktore, që është? Normal këta më këtë. Ja, jasë, po të këthej se promu mund zhe e keqë. Nuk i dole shato këtë? Po. A, është femen kjo? Femen. Po, e më ka thonë marruju më tonë nga të drejtë. Kosh, po këshyre vetë që që e boj? Po, marë basë, që është i mlu më i rrume. Po, i mlu më i Kjo në këto vetla e kjo bat? Pa një normal shu që gjënë vetla, a pëshet që nuk pëjdoj ka lësha tuta, rruju, unë nuk pëjshin se e me të cikes. Ani, ani, unë e rru, na po, pa ti heki qëto vetla se nuk të bujnë hije. A, da, ani, bacale, ani, dhe të bujnë për ato së në... Që, që, për ta lezoj, pa.
Kate Upton ka zbuluar se çka është gjëja që e bën të largohet nga meshkujt, e këto janë çime, domethënë bibocet. Kur largohet. Ai, bëj mas flesh bra burrë dha. Çe, mo hecja, jo veç pa. Ma bra, mas ma çart natën, po shi boll ke, boll ke, boll. Çere, po thot, modelja seksi ka thënë se partneri i saj duhet më rru, të le shikues të dëruar. Çere, jo si boci që është që shumë e kime. Vo vetë për që gjishtë të dhe s'kom që atë dojë. Duhet të respektoj, populat, natën e mirë, shijem në Serproma, se s'do me lonë kjo shije, nuk do me lonë në si budala, që shpo u mirë në vesh mas emisioni me të e kry edhe këtë punë, kry kësme. U, kjo i pas ka promovu një me do kësi zhilet amurrue për boci. Boca ta natën e mirë, ju tha, thuju dhe ti ka dole, kjo shi se i vdohet boca me ty, mësë më lezëm. Ani, ani, është shumë e rëndësishme, që, ku do murru, me shkujt, jo si boci me nejë, kush, basë të ma heke. Se na loj me të more i bojmë vete. Well, se na loj me të more i bojmë vete. O prej kësaj pune. Wow, say Chelsea, my wow, loy, mad and kind.